sot kemi një teknologji më moderne dhe një infrastrukturë më të mirë, qoftë të mbjellave, qoftë të serave, ku sot perimet dhe frutat tona po e eksportohen dhe në vendet të Bashkimit Evropian. Ndërsa sipërfaqet me të mbjella në fusha dhe sera shtohen, një tjetër realitet shohim në sektorin e blegtorisë. Për vitin 2021, sipas të dhënave nga Instat në vendin ton, ka 27.000 gjedhë më pak. Ky ishte një ndër vitet më të vështira në këtë sektor, pasi lufta në Ukrainë solli rritjen e çmimit të ushqimit blegtorian. Përpos kësaj, kurrja e blegtorisë ka ardhur si pasojë e lëvizjes demografike. Nga fshati në qytet, braktisja e fshatit nga të rinj, u vendosi kyçin stallave dhe baxhove në zonat rurale. Por ekspertja e ekonomisë Romina Radonshiqi thotë se vendi ynë mund të shpëtojë nga varësia e qumshit nga Serbia, nëse fermat ekzistuese do të subvencionohen për litër qumësh dhe ushqimin e gjithë së gjallë. Në këtë moment është koha që të i hedhim syt blegtorisë, pasi zhvillimi i sektorit të blegtorisë do të na rriste vendet e punës, do të rriste prodhimin vendas, gjithashtu ndoshta do të shikonim dhe si një sektor strategjik për eksport. Por që të ndodhin gjithë këto, duhet që së pari të rriten investimet, grantet, apo programet e financimit në këtë sektor. Prodhimet blegtoriale vendase do të konkurojnë qumshtin e fermave të importit. Atëherë, kur fermat dhe baxhot të regjistrohen, pasi kështu, jo vetëm që shtohen të ardhurat në vend, por garantohet dhe siguria ushqimore. Formalizimi i këtij sektori do të na sillte jo vetëm rritje të prodhimit të brendshëm, kjo ndërvarësi do të uli dhe do të rriste mundësitë që ne të kishim prodhimet vendesa me një çmim më konkurues se produktet e importit. Nga ana tjetër në vendin ton, shtohet numri i parqeve të bletëve. Për vitin 2021 në Shqipëri ka 36.000 familje bletësh, më tepër se një vit më parë.